Po lirisht ky e konfirmoi që pas kanë qenë. Ata kanë qenë a për buk apo për çka ose mundi. Po madje disa më lidh faturën fund se rumor. Në për Klan Kosovën, nëse zgaboj, tha që kanë shku për ushqim. Ndërkohë në hotel është all inclusive. Do të thonë me pagumë totalisht. Por tashti është problemi tjetër, nëse janë shku për ushqim. Kush është aty ofër me qendru lojtarëve çfarë ushqimi po hojnë ata? Po. Kjo është e para, e dyta. Shqetësuese. Po, e dyta, Aromrec thotë që jem në të rrethum 24/7 nga sigurimi. Që shka mujtë me do? Kurt. Po, okej, okay, është largu Aromrec. Unë e mendoj, trajnerin dhe shta mërët më ma konfirmu, ndodhë që trajnerin mi dhonë pak përshim lëtarve. Dilni, i keni 2 orë ko. A mërë me ndodhë gjë? Mërët me ndodhë. Po, tash nuk dihet aja ka bo këtë sen Franko Foda. Por, edhe pushimin, në fakt, nuk ipët në orët e bramis. Nuk ipët, po prandaj në ashtë e karë dhe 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 orës 22 nuk ka pushim. Mbyllën, dyrt mbyllën edhe. Do të thonë, ne nuk e dim sakt cilë është problemi te cilë ka qenë domethënë dëbimi i tre lojtarëve. Tjetra që thotë domethënë te sigurimi se do ishta më ndërlidh, thotë që ata ndoshta na kanë xhiru neve për me bë me mbrojt menaxhmentin. Do thonë edhe kjo është në deklaratë shqetësuese, sepse Aromriçi po thotë në sens që këtu faji është edhe te federata, po edhe te vet lojtar. Do thonë është janë tu hedh benzin zjarrit si futbollistat, si federata. Do thonë është diçka e jashtëzakonshme që është ndodhur edhe për shqetësim do të më folna sot këtu. Sepse jo për Shqiprin do flasim ndërkohë. Pastaj, pas pak. Sepse jemi krenar për arritjet e Shqipërisë. Po, pas pak. Por nëse dojmë Kosovën në nivel të lartë, duhet që me largu këto problemet që kanë ndodhur tash. Du me lidh edhe me një legjendë të Gjermanisë, Max Kruse, ku pas pensionimit thotë e tregon një histori të kombëtare të Gjermanisë, thotë kemi luajtur poker një ditë para ndeshjes, madje e ka marrë edhe një femër në dhomë. Max Kruse e ka të zënë. Dhe pastaj e nxe Hansi Flick, trajneri i Barcelonës tani, po. Që ka qenë asistenti Joakim Lovit, edhe i thot, Max Kruse, që kena e thirin takin mas nej, që kena me bo me dolë që kësen, ne nasi komtare marrujmë. Edhe, po, skandali ma. Edhe kjo Max Kruse thot që, du më thonë po citoj, thot që ka me ndu që kanë më blargu për ekipit. Po se largojnë, ne istri startënaj në lojë. Do me thonë, ta është po du me ndërlidhën e kështonë. Ta është po më lënë në mëndu që po me ndënë ti që vendimi gabimi i federatës. Po, federata, qa është deshtë me banë? është deshtë me imshelë sytë.